Sot mbetemi tek lajmet nga kombëtarja, jo vetëm ekipi I parë, por këtë të premte në fushë do të zbresin edhe shpresat e Alban Bushit. 21 vjeçarit kuqezi përballën me Finlandën në ndeshjen e vlefshme për kualifikueset Euro 2025. Skuadra mbylli përgatitjet sot dhe është gati për takimin nesër në stadiumin Arena Kombëtare me sfidën që nis në orën 17. Më pas kuqezinë do të nisin përgatitjet për ndeshjen tjetër ndaj Zvicrës që do të luhet sërish në kryeqytet. Hyrja tek këto dy akto ndeshje do të jetë falas. Kombëtarja U21 ndodhet në grupin E së bashku me Zvicrën, Rumaninë, Finlandën, Malin e Zi dhe Armeninë. Deri më tani Shqipëria ka luajtur 5 takime dhe ka grumbulluar 9 pikë duke u renditur në vendin e 3 dhe këto dy ndeshjet e radhës mund të jenë vendimtare për ecurinë e kuqezimëve në Euro 2025. 19 vjeçarët e Shqipërisë fituan minimalisht miqësoren e parë ndaj Maltës. Të besuarit e Blendi Shkëmbit dominuan lojën, por në fund gjithçka u vendos nga një gol. Ishte Denis Prendi që në minutën e 49 të pjesës së dytë mori një pasim të bukur nga Ron Hasani dhe lehtësisht e dërgoi topin në rjet. Deri në fund kuqezinë e Shkëmbit menaxhuan mirë lojën dhe rezultati nuk ndryshoi. Ndërkohë kjo nuk do të jetë miqësoria e vetme që kombëtarja U19 do të zhvillojë ndaj Maltës, pasi kuqezinë do të luajnë edhe një miqësori të dytë ndaj Maltës më 22 mars në sfidën që nis prej orës 19:30.